Ndërsa Shtetet e Bashkuara kanë tashmë dy vaksina kundër koronavirusit, ato të prodhuara nga Pfizer dhe Moderna. Mediat amerikane flasin për shqetësime në rritje, lidhur me shpërndarjen e drejtë të dozave, me shumë biznese dhe industri të mëdha që kërkojnë imunizimin e stafit të tyre. Sipas autoriteteve në SHBA, punojësit e shëndetësisë dhe pjesëtarët e qendrave të kujdesit afatgjat janë mes të parëve që po marrin vaksinën, por mediat amerikane pretendojnë se të pasurit po ofrojnë donacione dhjetra mijëra dollarshe për spitalet në këmbim të privilegjeve për të siguruar vaksinën para të tjerëve. Raportimet kanë nxitur shqetësimet se dozat fillestare të kufizuara të vaksinës mund të çojnë në lulësimin e një tregu të zi, nëse disa njerëz me lidhjet e duhura do t'ia shisin ato ofruesit më bujar. Wall Street Journal shkruan se giganti i tregtisë online Amazon ka kërkuar listimin e punojësve të tij mes grupeve prioritare për vaksinimin. Kërkesa të ngjashme janë bërë edhe nga industri ushqimore, të restoranteve apo ato ajrore, me shumë që këmbgulin se stafi i tyre ka rol kyç në lëvizjen e motorit të ekonomisë dhe janë mjaft ekspozuar ndaj virusit. Ndërkaq një spital në Illinois rinisi sërish vaksinime të dielën pas pezullimit disa ditor për shkak të efekteve anësore të shfaqura tek 4 persona. Reakcione alergjike u regjistruan edhe në Alaska dhe Tennessee.